Pas impenjimit kombëtares për 2 miqësore, Superliga Shqiptare e Futbollit rikthehet në mesjavë me javën e 11 e ndarë mes të Mërkurës dhe të Entes. Pas një starti jo shumë pozitiv, Tirana duket se ka gjetur rrugën e duhur, duke arritur 2 fitore radhazi, ndërsa shpreson të bëjë të njëjtin gjë edhe në sfidën ndaj Laçit në kryeqytet. Nëse që ekipi jon duhet të japi maksimumin, duhet t'rregojë atë që ka treguar javën e fundit. Megjithatë, un kam besim që këtë ndeshje, ashtu siç e ndeshëm më parë, ne do marrim maksimumin e pingëve dhe do dalim fitimtar. Objektivi i Tiranës dihet që është titulli kampion. E dim që jemi larg, megjithatë ne kemi besim vetvete që çdo gjë në futboll edhe është e vështirë, çdo gjë mund të arrihet. Në takimet e tjera, flamurtari pret në shtëpi kryesuesit e Partizanit, ndërsa Kuksi sfidon Skënderbeun. Tërbuni do të përballet me Bylisin, kurse Vllaznia me Teutën. Pas 10 javësh, Partizani ndodhet në vend të parë në kuotën e 28 pikëve, i ndjekur nga kampionët fuqi të Skënderbeut me 3 pikë më pak, me të dy ekipet të shkëputur nga Teuta, Kuksi dhe Tirana.